Mirdita, në vim të komunikimit të përditshëm me ju, bëjmë dije se vazhdon puna në terren për identifikimin e rasteve të reja dhe gjurmimin e kontakteve të rasteve të konfirmuara pozitiv. Në 24 orët e fundit, janë testuar 33 persona të dyshuar, prej të cilve të konfirmuar 13 raste të reja me Covid, nga të cilat 8 raste në Tiranë, 1 në Kavaj, 1 në Durrës, 3 raste nga Korça. 3 raste kanë lënë aktualisht spitalin të negativizuar, por theksojmë që është rritur numri i rasteve të hospitalizuara. Pas daljes nga spitali, pacientët e rikuperuar duhet të qëndrojnë në vetë karantinim për 14 ditë, duke ndjekur masat e kontrollit respirator dhe higjienën personale. Deri në këto momente janë testuar 804 raste të dyshuara dhe prej tyre janë të konfirmuar pozitiv me Covid 89 raste prej tyre. Nga totali i rasteve të konfirmuara rezulton se 58% janë meshkuj dhe 42% janë femra, ndërkohë që mosha mesatare e rasteve pozitive është 48 vjeç. Ndërsa për sa i përket shpërndarjes gjeografike, në Tiranë kemi 63 raste, Durrës 6, Lushnjë 2 qytetar, Elbasan 2, Fier 8, Rogozhin 2, Kavaj 3 dhe Korçë 3. Deri tashmë janë 2 raste humbje jete. Ju informojmë se në spitalin infektiv ndodhen aktualisht 43 pacientë të shtruar. 4 prej tyre janë në terapi intensive në situatë të njëjtë klinike. Ndërsa pjesa tjetër e të shtruarve në pavion janë të stabilizuar deri në këto momente. Mosha mesatare e pacientëve të hospitalizuar është 54 vjeç. Jemi duke vijuar me testimin e rasteve të dyshuara si element i rëndësishëm për ndërprerjen e zinxhirit të transmetimit infeksionit nga Covid-19. Nga ana tjetër, për të siguruar suksesin e ndërprerjes së këtij transmetimi, qytetarët kanë një rol thelbësor. Ndaj, ata duhet vazhdojnë të vetizolohen dhe të shmangin sa më shumë kontaktet. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i drejtohet edhe një herë me një lutje qytetarëve, mos shkoni me një herë në spital. Ndërkohë që ajo ka vënë një linjë të gjelbër falas 0800 40 40 për çdo qytetar që kërkon informacion apo këshilla me Covid-19. Kjo linjë do të shërbejë edhe për pacientët kronik, të cilët do të duan informacion për mjekun e tyre të familjes, si mund të përfitojnë barnat me rimbursim dhe për çdo shqetësim tjetër që ata kanë. Është e rëndësishme të theksojmë, nëse qytetarët kanë shenja të sëmundjes, por edhe për rastet urgjente, duhet të telefonojnë numrin 127. Edhe një herë përsërisim apelin për qytetarët për të respektuar masat e distancimit social, të qëndrojnë në shtëpi dhe të ndihmojnë veten e tyre duke ndihmuar në këtë mënyrë edhe stafet mjekësore për ta përballuar këtë situatë. Faleminderit.